Po më i përbëj një pyetje, nëse shumë sot nga demokratët thon Velia do t'japi dorëçe. Edhe për mua Velia do të ishte zgjedhur kryetar bashkiase, unë shkum në shtarin politik. Por është përgjegjës Velia politikisht për korrupsionin? S'po them juridikisht. Po është përgjegjës. Është përgjegjës Rama? Po është përgjegjës. Por në qoftë se unë tregoj gisht, me gisht Ramën, Velien dhe këdo tjetër për përgjegjësinë politike të korrupsionit në qeverisjen e tyre sot. Më fal, po korrupsionin e qeverisjes tonë dje do t'ja kërkojmë rojeve të derës? Do t'ja kërkojmë pastruseve? Jo, atë do t'ja kërkojmë titullarëve tan, kryeministrit, ish-ministrave e më radh. Prandaj sot ne jemi si opozit në një kurth me veten tonë. Nuk kuptojmë pjesa institucionale flas. Që ti nuk mund të vish t'u thuash njerëzve sot që korrupsioni që bën Veliaj është i keq dhe duhet i ikë Veliaj, korrupsioni që ka ndodhur në qeverisjen time duhet i ikë në një që nuk ekziston, po jo unë. Përballeni me drejtësinë të gjithë barabartë. Shembullin e jep nga vetja dhe opozita është sakrificë. Në qoftë se një opozit nuk është e gatshme të sakrifikojë, por do të mbëj fitoj prapë para si fitonte në pushtet. Do të kthehet në pushtet për të bërë prapë para si bënte në pushtet. Kjo nuk është alternativë për njerëzit. Kjo është një palë kundër një pale. Më ndodhi për një ilustrim, për të kuptuar një mendësi të vjetër të opozitës sot. Postova një fotografi krejtësisht të thjesht, pa asnjë koment të vetes time në një moment privat. Komentet të bëri me para lideri dhe tani bredhë në përbot. Pra, lideri është kapo banda, që mbasi banda jon vjedh, shtetin në ndanë hisen. Kjo është mendësia e këtyre. Po unë s'kam lidhe me këtë lloj opozite. Unë kam lindur me opozitin. Sepse jam në opozit dhe kur kemi qenë në pushtet, kam qenë nga zerat opozitar, brënda institucionit partisë time, brënda institucionit qeverisë time. Kam bërë gabim që nuk e kam ngritur ndoshta më shumë zërin, po kam qenë kritik dhe nuk jam bashkuar me asnjë gafë në dështimet qeveritare, me asnjë veprim korruptiv dhe nuk kam mbrojtur kur publikisht asnjë rast të dyshuar apo të pranuar si fakt publik korrupsioni. Përmendët Ilir Metën. Po pse atë bllokun keni dëgjuar ndonjëherë Bardh Kadillin ta mbroj? Bllokun e zi që mbante shënime kaq ti e filani, kaq ti e filani, dhe unë sot ta kem aleatët dhe ty them shqiptarëve ma jepni ndonjëherë pushtetin, se do kem edhe unë një bllok dhe Ilir Meta një bllok të dytë. Ke shumë të drejtë. Jo. Ke shumë të drejtë, Kadili, në fakt këtu çdo zë i pavarur sulmohet, madje nuk bëjnë fare përpjekjen më të vogël që të bëjnë diferencën midis kritikës së Kadillit për opozitën dhe kritikës së Ramës për opozitën, ose kritikës që bëj unë për Ramën me kritikën që bën dikush tjetër. Unë jam i rreshtuar direkt me Ramën, pavarësisht se në diskursin tim ka shpesh herë kritika për Ramën, por njerëzit ose skalionet të caktuara të partive e bëjnë këtë lloj sulmi.